këngëtore. Ajde përpytjen e radhës. Shkurte Fejza është nderuar me Chelsea-n e Tiranës për 50 vjetorin e saj të karierës nga kryebashkiaku i Tiranës. Nën A, Edi Rama, nën B, Lulzim Basha, nën C, Erion Veliaj dhe nën D, Sali Berisha. Po? Përgjigja plot, ç'është saktë? Mirë, ai ka më shpejt. Ma shpejt e kisha sa fillon nga deti. Pyetja e katërt. Pak më shpejt. Okej, e dëgjojmë. You got it. Opsioni është, kështu që momentin që e lexon keni drejt me u përgjigj. Mbani afër butonit. Shumë fëmijë të këngëtarëve, të kantautorëve të tjerë, që kanë ndjekur hapat e prindërve. Po do më lexo? Ashtu. Po me të të këqyrë po më nëhot me kopinë. Jo, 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 në ja gabim. Edhe kjo po van hile. Kush? Ti. Jo në dalë që? E, që ashtë, hajte. Me mësusin. Ku jemi? Oke, shumë fëmijë të këngëtarëve kanë ndjekur hapat e prindërve të tyre, përsa i takon muzikës në këtë rast. Njësoj edhe dy vajzat e Shkurte Fejzës. Pyetja për ju është kjo, se ka emrin vajza Shkurte Fejzës të cilat mirën me muzikë dhe me të cilat ka interpretuar disa këngë. A për të dyja ta vështë një? Dyja, dyja. Ama që kjo nuk ka ferë, pyetjet janë vishë për muzikë, ndërkohë që ona e detit e ka këngëtarën atë. E që ka me bunë tash, a më shku mund që të... Oke, hajde, hajgore. Dhe Siona, edhe... Bjamrin? Beluli. Oke, edhe e dyta? Gresa. Gresa Beluli, oke, përgjigja është e saktë. Sajina 4-0, a? Sa? Jo, jo. 4-1. Siona dhe Grisa. O, e tha? A tha? U, që tha shumë? Grit? Nega, shlamë, shlamë. Që ke thonë ti? Më shpejt, më shpejt. Okej. Më shpejt, prekë. Që kjo pjesë kam ju bëjshë shumë, sepse ta shë mbaruan kuizin, jena 3-1, si pas gishtrenjëve të kolegit tonë, falim të rritë që vë nasë. Që t'laurin ondër e shotë të orë, të mi që 5 gishta, dhe me këdhe 5 minuta kryet frekuenci, ozë. Ta shë edhe në malandet. Të kjo pjesa kemi mjaftë arktu, se me qenë se kina mi ndëgju disa melodi. Për mes melodive ju keni me umundu, o zotë, o zotë, zbulu titullin e këngës, vetëm titullin, këngëtari s'ka nevoj. A i nga gati, momentin që edhe një shtypë një butonin, se cila këngë është. A dhe gjoj melodin? Nëse edhe një... 3, 2, 1. Hoppa! Po ndimë nona, handuim. Hajde, luim, gjyqek! O së mboni, së mboni me rishë. Alo, e më shuva së mbani. Re me, që e po të agishë. Nuk kaloj marë si ti me rëzik. Qëm ka syri që me lotë. Vazhdo, vazhdo. A po kënën pak? Po, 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 gjithë shqy. A jo, me mili ne keni boni. Jo, mund të shpikam. Hajde, 3, 2, 1, refrenin. Qëm? Qëm ka syri që me loton, o, din të zemrës unim bërë. Sirem zio s'moni paka. Ta shënori me ka harru, a s'ka lidhe. E me tjetrin është për qafu, a i mbete qak e veslimin ta shin ja ka mbar, e ta shpërshon me tjetër ka. Në pasë të veshtë. Okej. Shkoj me melodin e radhës. Kështu e lezu kënga dy titullit të rërërën. Okej. Ajde gjëmë dyten? Ajde. Afroni begisht. Afroni begisht. Afroni begisht. Afroni begisht. Dhe gjëjni. Dhe gjëtën. Mali. E kuran krasniqe. Oke, e ka... Ohe kuran krasniqe. Opsion... Vetë pikë, shkoj për mali, që nashti... Ja, bre, pa më mësë ko, ka verë, ka verë. A mund të shveç pak me nakë ndu? Shkrip za... Shkrip... Qysh? Shkrip za duhoni. Shkrip za duhoni. Ja, ja, ka hupe. Tha shkrip za duhoni. Në që të tha ty? Qka tha. Oke. Shkombim s'mojli. Mirë. Jo, jo, jo.
Sinoni e kënon, sinoni. Edhe një opcion tjetër du të me qenë... Ja, pik, ja, po ja u falin pik malit. Ja, ja, ja. Asi Dukati vogëli. Me Dukat, qa keni me diamant, shine bright like a diamond. E treta. Hajtë rëzik, shku pak me kohë. Rëzik, mirë, jem pëlqeve, rëzikove. Qika të limoj, kolegja. E treta. Pikë, në apënë apënë ajo. Po, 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 Një pik me shtylla. Shkojmë me melodinë e radhës. Po. Zojmë na me topa këtyne. Ajtë se është një jo. Hatë na vinë topa në studio. Po, nuk është fërë se na si jemë këngëtor asë një. Po, ama tash ju kalëzojmë. Pik i fajet, po të kalëzoj. Okej, vazhdojmë me lojnë e radhës me top tha. Kështu e rëdhe momenti, ta zhvillojmë edhe lojën me tasa dhe me topa. Saj përket, saj pjesë se keni 60 sekunda në dispozicion, e zgjëndin nga një përfaqësues dhe ai përfaqësues i cili mësë shumë të mbush tasa me topa, për kohë matë shkurt, e fiton lojën. Topat në tasë, jo në shemi. Na jemi katastrofë me pikë, apo na përfaqëson? Po, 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 po. Edhe ki e parasysh, Kaltrina ju një mën atyne. Kështu që, hajde, a dilë një mënë atyne. A 60 sekunda, urna. Kush përfaqëson? Ti këtu, edhe ekipa e ditit. Këtu, këtu të lutëm. A këtu? O me nëjë këtu. Jo, Johana, shonë. Javol, bite, shnella, shnella, shnella. E humpa. Ua, e bravo, ti e pranove. Të i mali, do të vazhdoj me, sa jemi shtash, Kaltina? 10 me dnja. Jo, jo, jo. 5 me 2. A kërdo? Po. 5 me 2 për malin, apo? Jo, për dete. 3, se po ja hup një gjallit. Dhe që thonë misafirt, ndi po bojmë i gati me lojnë e radhës. Ajde. Do të kthejmë pas pak. E kështu e dhe momente ta zhvillojmë dhe lojnë me Qiren, nga një përfaqësues nga ekipi i Deti dhe i Mali do të pozicionohen të kjo pjesë. Edhe kushdo që i ndalë Qirenjet prej kësaj pjesë mësë shpejti, qa i fiton pikë. Rezek me një frymë. Me një frymë, me një frymë. Jo me dy frymë. Okej, dhe më të veç një hajme fryet të ne. Jo, hajë kore përboj, sa do një fryni, veç thash në ashtë në po ukin. Afro dhe pak, në s'ki frik, afro sa dush. Edhe një hajme këtë kërtu shumë mirë. Edhe frye, frrrr. Me një frym du të... Jo, jo, sa dush frym, veç krej do në minoj. Ama jo me prun kokën këto. Jo me veç... Prej këti pozicion. Kapi flok për ma... Veç në dhe në të teris... Ma mirë nashta kja që i kam i bo. Kondicion ma shumë nashta kja. Okej, hajde. Bo do t'im i bo. Jo, anë, okej. A shkoj me 3, 2, 1. Hajde Agnes, bravo! Bravo Agnes! Kjo kje fitur. Bravo Agnes! Qo dhe zë dhe një të mali.